Ndryshe nga vitet e kaluara, këtë vit regjistrimet në shkollat të mesme po bëhen në periudhën 1 deri me 15 korrik, e jo në fillim të muaj shtator siç bëhej më parë. Gjimnazet kanë hapur dyert për të gjithë të rinjtë dhe të rejat që kanë mbaruar arsimin nënvjeçar dhe që duan të vazhdojnë studimet në shkollën e mesme. Në gjimnazin Pjetër Budi të qytetit të Burrelit, deri këtë të martë, janë regjistruar rreth 90 nxënës që do të ulen për herë të parë në bankat e kësaj shkolle. Drejtoresha e këtij institucioni, Valbona Kola, tha se regjistrimet mbyllen të mërkurën. E pas kësaj date, nxënësit nuk do të kenë më mundësi të regjistrohen. Bazuar në urdhin e ri të Ministrisë së Arsimit dhe të Drejtorisë së Përgjithshme të Arsimit Parauniversitar, procesi i regjistrimit të nxënësve në gjimnaze dhe në shkollat e mesme bëhet në periudhën 1 dhe 15 korrik. Aktualisht, në gjimnazin e Pjetër Budit, ky proces është në vimësi. Deri më sot kur po flasim, në gjimnazin ton janë regjistruar 90 nxënës. Aktualisht ka mbetur vetëm një ditë për regjistrimin e nxënësve në klasat e 10-ta. Ndërkohë në gjimnazin 28 nëntori deri më datë 14 korrik janë regjistruar rreth 55 maturant. Regjistrimet janë bërë në katin e parë të godinës duke respektuar edhe rregullat e mbrojtjes ndaj COVID-19. Në muajin shtator do të kenë mundësi të regjistrohen vetëm ata të rinj që do të kalojnë provimet e vjeshtës.